Mosdurimi i lënditës dhe ganiut shpërtheu gjatë javës me diskutime të forta deri në personale. E bekuar ku ja ktheve shpinën familjes tonë. Ja ktheve shpinën. Unë kam më shumë aftësi me lipini famën se ti. Homofob, a ke diçka për të fshehur? Mos ndoshta edhe ti për këtë komunitetet gena nuk do ta pranosh të vërtetën, më se nuk ke asnjë famë për një vit. Tash thëmët në shtëpi nuk po ndalen për yllin dhe santianën, që janë shënjestruar sërish nga banorët për afërsinë e tyre. Si na afru, që është në shpëmë? Jeni afru. Njëtë në energji e pipa. Së është njëtë energji? Energjia është njëtë dhe dëmë që ka do që kjo bëmë. Me pjesmatin speciale të Labinot Tahirit, një prime me të papritura dhe emocione. Big Brother VIP Kosova, sonte ora 21.